Tetori është muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Në qarkun e Lezhës për vitin 2021 janë regjistruar 28 raste të reja të depistuar me kancer dhe një jetë e humbur. Në Spitalin Rajonal të Lezhës për më shumë se një viti është në funksion edhe mamografia, ndërsa sipas mjekes onkologe Barda Gjoni, duhet më shumë ndërgjegjësim jo vetëm gjatë këtij muaji, por gjatë gjithë vitit. Në qarkun e Lezhës kemi të regjistruar pra në regjistrit onkologjik rreth 28 raste të reja për vitin 2021. Shpërdarja në grup mosha është kryesisht 40 deri 60 vjeç. Por edhe këtë vit nuk na kanë munguar për fat keq edhe mosha të reja rreth 27 vjeç, megjithëse në numër fare të vogël. 80% e rasteve janë nga mosha 45 deri 60 vjeç. Në fakt, do thoja të pak të regjistruar jemi në ato shifra që kemi qenë në këto vite, 20 deri 30 raste të reja në vit. Mund të thoja që edhe këtë vit jemi prekur nga vdekja nga kanceri i gjirit, pacientja jonë para 6 muajsh e humbi luftën me kancerin e gjirit, një pacient. Sipas saj, shifrat e ekzaminimeve janë të ulëta dhe shkak për këtë ka qenë sigurisht edhe hezitimi i qytetarëve për t'u drejtuar institucioneve spitalore në këtë kohë pandemike. Okay, jemi në muajin e ndërgjegjësimit. Sa po vihet rendi ndërgjegjësim nga gratë apo vajzat që të vinë që të bëjnë kontrole ndoshta gjatë kësaj periudhe? Po jemi në muajin tetor, muajin e ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit. Si në vitet e tjera, ky muaj shifet mjaft aktiv në ardhjën e grave për kontrole, qoftë organizuara nga mjekësia familjes, qoftë vinë vetë të sensibilizuar nga media, nga televizioni, nga gjithë aktorët e ndryshëm. Por kjo unë mendoj se duhet jetë shpërndarë në 12 muaj të vitit, pasi tashmë ne kemi në mamografinë të instaluar në Spitalin Rajonal të Lezhës që i shërbet gjithë qarku të Lezhës. Dhe nuk është e domosdoshme që të përqendrohet gjithë ekzaminimet në një muaj, gruaja ka nevojë për kohën, të marrë kohën e vet, të drejtohet për vizitë mjekësore dhe pastaj asaj t'i rekomandohen ekzaminimet që ka nevojë të kryer. Sigurisht edhe këtë vit ka ndikuar dukshëm pandemia COVID-19 në mosardhjen e grave për ekzaminime, kryesisht pa shenja klinike. Është e kuptueshme se kanceri i gjirit luftohet me prevencion, pra gruaja duhet të vijë pa shenja klinike. Gjatë kësaj periudhe, nga bluzat e bardha po bën fushata ndërgjegjësimi në të gjitha institucionet dhe bizneset, në mënyrë që femrat të jenë më të kujdesshme, në mënyrë që kjo sëmundje të kapet dhe trajtohet në kohë.